më pas në mbrojtje, Erion Xhafa, Diop Mojrashka, Valentin. Pasi mirë shpër Abazaj në qëndë, të gabuar vitën ti të Valentin, Abazaj. Rivoni e Valentin në shtyllën e parë, shumë e gjatë kjo rivoni, fiton këtë goditje nga këndi. Vjen aktiv në shtyllën e parë dhe çon rëmuj në zonë dhe 1-0. Skuadra e Shkumbinit kalon avantazh me anë të Alban Muçës. Shoj vjen për Marinion, ka ndërhyr Magani, diçka rregull. Valentin tot për Stafën. Kapsel nuk arrin të kombinoj me Marinion. Valentin i reziston dhe rrës të Deli Alisi. Një e tret ajlojës pra. Rezultati është i bashkim ka gabuar Abazaj Stafa. Në qëndër Valentin. I dhe visë që Valentin ka umbur shpejtësi këtë aksioni Magani. Valentin. Ishka. Nuk arrin pasim për Gudjabin Valentin Magani. Kalari lëviz bukur ka shpangur Valentin. Top i gjatë për Stafën në rrimë tajë me gol të Alban Muç. Kanë qenë vetrat e Shkumbinit të Peqinit ata që kanë kaluar parët në avantazh me gol të Alban Muçës në minutën e 13. Dhe 7 minuta më pas ka barazuar rezultatin Dio në minutën e 20 dhe duke që nuk ka ndryshime në, por da bëjnë për moment që si këpëruan në vetë Deli Alisi. Ishka me kokë Valentin Van Topin ka qëtësimin e pëmës Valentin. Valentin Van Topin ka qëtësimin e pëmës Valentin. Vale Ishka. Ishka tenton portën. Eraj Valentin. Pasit e zri Valentin. Pasit e zri qëndrës Ishka. Një për Valentin. Tjena aktimi lartë dhe i zonës Ymeraj në qëndër, largon për egoist. Ka ndërë Alban Muça dhe Valentin ka në qëtë një që kundësin me sërvi skuadën e Shkumbinit qënë. Tre lojtarë me fanelat barda, Valentin lëviz bukur dhe të në portën. Largë kuadrin që kundësin me sërvi skuadën e Shkumbinit qënë. Tre lojtarë me fanelat barda, Valentin lëviz bukur dhe të në portën. Largë kuadratit që i gjuajtje e e numit 25, Omjeka Valentin. Rejgjë vëmëmbjën Demolari. Më të ishte shumëzuar më mirë këtë kundër shkull. Pas kene Valentin më shumë në shumë i tre lojtarë të Shkumbinit. Valentin dërryrë në Pasha, më pas Magani. Ban topin në Pasha. Lërgjën topin për t'jardë në ndimë në shkojtë Valentin. Në dëmtuar. Më të themi një ndërritat më të mirë, pa dyshim për skuadën e Shkumbinit, është numër 25, Valentin, ndërritar të për i lëvizëshëm. Shëtë Valentin! Shëtë Valentin! Yes.
Valentin, që ka kryuar hapsirë, të vesh për Valentin, ka mbyllur fisha, Patushi, Stefan. Që Stefan ndërmjet të dukën e shtarve, gjithë qka e regu. Në ndërmjet e të capo futurit mao, Ishka, ka shmangur Stefan dhe Patushi, Valentin. Kur hapsirë Valentin, fisha, Patushi, Stefan. Stefan ndërmjet të dukën e shtarve, gjithë qka e regu. Në ndërmjet e të capo futurit mao, Ishka, ka shmangur Stefan dhe Patushi, Valentin. Kur hapsirë Valentin, qojme ka gjetur. Por, gjuaja ka përdojnë jashtë kuadrali. Një vënje fundore për i tiri. Një rrëtë qëjmë, kjo është momenti. Tentativa e Valentin. Duro. Sa Ali i dhe një tjetër e këtem prapa në pare sa më pra. Valentin. Top i gjatë për Stafën. Maho. E konë spektaklin, skuadra e Tiranës. Sa shumë të shefet në avantajë të dubleve. Valentin. Top i për Rymerin. Maho. Kalari. Pasha për Valentin. Stafa dhe një dhe Pasha. Flash me Fortunat. Të muetin e besës që nesër nuk është do ketë një sfit të letë. Dhe me Gudjabin e Dinamo që dhe ky do ketë për balë një mbrojtje në temi më të fortën e kampionatit. Fortunat për Ishkën. Ton numërin 10 Oeka, i cili kërkon të kombinojë.